Do të flasim për një lajm të fundit. Kolegji i posaçëm i apelit ka marrë këtë të martë vendimin për shkarkimin e kreut të Këshillit të Lartë të Prokurorëve, Alfred Balla. Për Alfred Ballën ankimoi në KPA, komisioneri publik sipas KPA, Balla s'duhet të ushtrojë funksione publike për 15 vite. Trupi gjykues me shumicë votash vendosi ndryshimin e vendimit, ndërprerjen e procesit të rivlerësimit. Ai nuk mund të emërohet si gjyqtar apo prokuror i çdo niveli.